Ju përshëndes shikues ekranit të Premium Channel. Jemi së bashku me ofertën e ditës në dritaren tonë të komunikimit, ku si gjithnjë ju njiheni me resortet më në zëtë momentit dhe ne ju prezantojmë alternativat më të mira se ku mund të kaloni pushimet tuaja verore. Jemi mësuar shpeshherë që në ofertën e ditës të nisemi drejt Antaljas, por duket se në këtë episod do të ndryshojmë disi destinacion pasi do të shkojmë në një tjetër vend i cili vitet e fundit është kthyer në një trend pushimesh, për shkak sepse tërheqësh me mira dhe miliona vizitorë nga çdo cep i botës, jo vetëm për shkak të resorteve me pesë yje, por gjithashtu edhe për të gjitha bukuritë natyrore që vetë Egjipti ofron. Do të shkojmë dhe do të pushojmë në një resort me pesë yje, i cili ndodhet pikërisht në Hurghada dhe bëhet fjalë për një nga resortet që ndodhet brenda familjes së madhe të Rixos. Bëhet fjalë për Rixos Magawish, një resort me pesë yje i cili premton praktikisht gjithçka për pushimet e të gjithë familjes. I pozicionuar në Hurghada, në atë zonë të Egjiptit e cila është e njohur për të gjitha bukuritë e saj natyrore, por gjithashtu edhe për pasdites plotiet për shkak sepse do të keni mundësinë që të vizitoni qendrën e qytetit dhe të mësoni edhe më shumë për kulturën egjiptiane dhe gjithashtu të llastoheni nga mikpritja e ngrohtë e tyre dhe më pas të akomodoheni në një nga vendet më elitare për të mësoni një nga resortet më të njohur të kësaj zone. Rixos Magawish ka më shumë se 438 dhoma në dispozicionin tuaj, të cilat janë të pozicionuar në godinën qendrore ku do të keni mundësinë që të pushoni në dhoma të cilat janë të ndarë në kategori të ndryshme, në dhoma standard apo në suitat, apo gjithashtu edhe në dhomat familjare për ata që do të pushojnë në një numër më të madh personash dhe sigurisht duan që secili prej tyre të ketë intimitetin e nevojshëm. Duke qenë se kemi të bëjmë me një resort elitar, sigurisht që dhomat janë të arreduara me fjalën e fundit të teknologjisë, por gjithashtu edhe të zbukuruara me ngjyra të ngrohta të cilat ju japin kështu të gjithë komoditetin sikur ndodheni në shtëpi dhe për të mos folur më pas për pamjen fantastike që do të keni mundësinë të shijoni nga secila prej dhomave, duke qenë se posedojnë nga një balkon privat. Nga ky balkon do të keni mundësinë që të shijoni jo vetëm magjinë e detit të kuq dhe gjithë pamjen fantastike që ofron, por sigurisht edhe zonën e kopshtit, e cila është jetë e gjelbëruar, por gjithashtu edhe me pishina të mëdha dhe të shumta, të cilat edhe këto të fundit janë të ndara në zona të ndryshme, duke qenë se janë të përshtatshme për të rriturit veç dhe për fëmijët, sigurisht në një pishinë tjetër me thellësi disi më të reduktuar dhe pa diskutim që stafi i profesionistëve do të jetë aty për të asistuar jo vetëm ju të rriturit, por gjithashtu edhe të vegjëlit në një mini klub dedikuar tërësisht të vegjëlve tuaj, ku pa diskutim që do të akomodohen që në orët e parë të mëngjesit dhe do të rinë atje deri në mbrëmje vonë, duke u organizuar me aktivitete të ndryshme jo vetëm argëtuese, por gjithashtu edhe edukuese. Ndërkaq do të keni mundësinë që të shijoni vaktet tuaja duke provuar kuzhinën tradicionale egjiptiane në restorantin kryesor, por gjithashtu edhe në restorantet e tjera të cilat ofrojnë menu në a la carte. Do të jenë plot 6 restorante në dispozicionin tuaj dhe 7 bare, duke ju ofruar praktikisht ushqim dhe pije pa limit për gjatë gjithë ditës që në orët e parë të mëngjesit, në të cilën do prej zonave ku ju do të dëshironi që të pushoni dhe të qëndroni në zonën e pishinave, në ambientet e brendshme, në rast se temperaturat janë më të larta se që ju mund t'i përballoni, apo në zonën e plazhit privat, duke qenë se ky resort posedon një plazh privat, duke qenë se mund të shijoni një shumë llojshmëri sportesh ujore që lidhen pa diskutim me zhytjen, duke qenë se është një nga sportet më të njohura të kësaj zone, apo të bëni snorkeling dhe të njiheni me të gjithë mrekullinë koralore që deti i kuq ofron për secilin nga ju. E mos flasim më pas për mbrëmje që do të jenë edhe më magjike, për shkak sepse jo vetëm që do të shijoni koktejlet tuaja të preferuara apo pijet alkolike të cilat janë të cilësisë më të lartë të mundshme, por gjithashtu do të keni mundësinë që të shijoni dhe shfaqje të ndryshme me muzikë live apo me DJ-t nga më të njohur të kësaj zone, të cilët pa diskutim që do ju ofrojnë festa të çmendura që do zgjasin deri në orët e parë të mëngjesit për ata që pushimet i duan me adrenalinë dhe duan të festojnë deri në mëngjes herët. Është në dorën tuaj se cilën nga këto zona do të preferoni që të konsumoni dhe të shpenzoni ditët tuaja dhe minutat tuaja përgjatë qëndrimit në Rixos Magawish Resort, apo në rast se dëshironi që të relaksoheni në zonën e spas ku do të merrni një trajtim në asë edhe një vend tjetër. Mjafton që të rezervoni orarin se kur dëshironi që të merrni trajtime të ndryshme, jo vetëm terapeutike, por edhe estetike për të gjitha zonjat dhe zonjushat që duan të relaksojnë disi veten, të zbukurohen dhe të ndjehen edhe më të bukura përgjatë pushimeve të tuaja, pa diskutim që kjo qendër është pikërisht vendi i duhur për të gjithë familjen. Por sigurisht që ka edhe më shumë informacione sa i takon Rixos Magawish, ndodhet pikërisht në Hurghada, ndaj ju ftoj të ndiqni insertin në vim dhe më pas do të rikthehemi në studio për të bërë me dije detajet teknike të ofertës. Hurghada është kthyer me plot gojën në destinacionin më trendi të detit të kuq. Resortet e reja dhe super moderne janë kthyer në atraksionin më të madh të pushuesve nga e gjithë bota,
I tillë është dhe Rixos Magawish, vetëm 12 km nga aeroporti Hurgadas. Hoteli me 5 yje ka plot 438 dhoma. Ai ju ofron pushuesve të gjithë relaksin dhe komoditetin e duhur për pushime të paharrueshme. Hoteli disponon 6 restorante, në të cilat shërbehen gatimet tradicionale vendase dhe jo vetëm, edhe të kuzhinave ndërkombëtare. Ndërkohë, resorti ka gjithashtu dhe 7 bare, ku do të mund të shijoni koktejlet më të shijshme të verës. Argëtimi merr një tjetër kuptim kur bëhet fjalë për shumë llojshmërinë e sporteve që ofron. Fusha e tenisit është rreth 50 metra larg resortit dhe të apasionuarit e këtij sporti kanë mundësi fantastike për të argëtuar aty gjatë gjithë kohës. Gjithashtu, mund të shijoni bilardo, shigjeta, ping-pong, palestër dhe gjimnastik. Zona spa ofron sauna dhe masazhe relaksuese të trupit. Mbrëmjet në Rixos Magawish janë dedikuar për të rriturit me karaoke dhe muzik live. Në zonën e jashtme të hotelit ka një park lojrash për fëmi nga 4 deri në 12 vjeç. Rixos Premium Magawish është zgjedhja e duhur për të kënaqur shijet e familjes tuaj. Jemi rikthyer kështu në studion e ofertës së ditës pasi keni ndjekur të gjithë materialin i cili ju ka njohur edhe më në detaje se ai takon në Rixos Magawish ndodhet pikërisht në Hurgada dhe tani nuk ka mbetur gjë tjetër veç se t'ju bëjmë dije detaje teknike të ofertës, të cilat lidhen me datën e nisjes dhe çmimin e reduktuar që do të keni mundësinë që ta përfitoni. Duhet thënë se kjo është një paketë ultra all inclusive, pra në çmimin përfundimtar për 1139 euro për person, që vjen si një çmim i reduktuar duke qenë se kemi të bëjmë me një resort ekskluziv të VAS operator, do të keni të përfshirë fluturimin tuaj me charter, pa diskutim asistencën e VAS Tour Operator, i cili do t'ju pres në aeroport dhe më pas do t'ju shoqëroj deri në ambientet e Rixos Magawish dhe duhet thënë që nuk është më larg se 12 km distanca nga aeroporti tek resorti i Rixos Magawish dhe më pas të gjithë trajtimin që do të përfitoni tek ky resort me 5 yje, ku pa diskutim nuk do duhet të shpenzoni asnjë qindark më tepër përveç çmimit për 1139 euro për person. Por mos harroni që kjo ofertë është e vlefshme vetëm për rezervimet që bëhen sot dhe nesër dhe data do të jenë dy të tilla në muajin korrik. Do të keni mundësinë që të nisni në datën 19 ose në datën 26 korrik. Pra do të jenë dy chartera në dispozicionin tuaj, duke qenë se Hurgada tani më është një destinacion që preferohet nga të gjithë. Format e komunikimit tani më janë të ditura në numrin e telefonit 069 70 13 13 1 ose duke kontaktuar me çdo agjenci VAS Member në mënyrë që të merrni të gjithë detajet e nevojshme sa i takon pushimeve tuaja, por gjithashtu edhe atë kujdesen sa i takon rezervimit tuaj në mënyrë që ju të shijoni pushimet pa vrarë mendjen për asgjë tjetër. Kështu kemi bërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Jam e sigurt që Rixos Magawish do të jetë në listën tuaj të pushimeve sa i takon resorteve që do të rrëmbejnë pushimet tuaja të verës për këtë vit. Deri në episodin e radhës, mirupafshim.